Që është gjithë këtë demoralizim i madhë? Se dukër si e më pirë. Ha? Dhe kohë që ti e di shumë mirë se ku je. E ka me vetën më shumë, Graciano. Ha? Interesante më dukët, që... ja, po më i tha. Ta që i kam frikë, dhe më stonë, po e nga në emision. Një gabim dukët e ka i ose është që është i besimi. Kur je besimi të robi. Po mjetë, bëj pyrion gjatë gjithë sa i kohë, 2 muj, 3 muj, 1 muj, s'ka në ti. Pse si e sforcu pak me pa këndë vështrimin tjetër dhe me jo me e pranu, po me e hetu. Kam pasur pista tila, por nuk kam dashur, po them, të shof për te fasadës që ajo më ka... Po mi më fajnë se ka dhënë të gjithëve. Unë i kam dhënë gati ato pista, gjitha. Pse s'kja ardhje me thonë? Pse e shef të kështu? Nuk duhe, si pra nuk duhe. Se s'ka dash të bëhet fare... Po jenë Big Brother, më ku jeti këtu? Po për... Në resort jeti këtu? Se të se kuptoj të shumë. Po që lidhje ka më? Që lidhje ka? Unë të kam thënë që këtu Big Brother unë nuk po e luj. Po jam i po e luj, se dhe ti e luj, pa tjetë që e luj. Po jetoj mërë. E u, mja. Më vjen keq që zgënjesh, Graciano, më vjen keq edhe për ty që zgënjesh, nuk po e luj po të them. Po e jetoj, që nga dita të zera. Po e mërë e nuk është ka që kolaj me e jetu, se këtu njëzve së mund t'i kesh besim gjdo njëri ju. Jo të sa, jo së është gjdo njëri, ajo është një në 24. Pa, as kujtë mërë, ka nërë me fitu gjitha. E di, këtë e di unë, s'po them bëbo. Po tërë pra që, ku je nisë? Unë po them, a i ka thënë do t'hypin kurizë, unë t'kam thënë, që fësa jo ka nevoj t'hypi, le ty pjo dhe, se unë e di që në fund fare, njëri do fitoj. Dhe asa ja kam thënë, e disa do më pëlqente që të dilin bashk, e zëm, që fëse do ishte e thënë, dhe asa ja kam thënë, kur flia të krevati që tani fle Graciano, ti je shumë e fort, pasi i nisa një gjysë provokimi, kur ishte ndarë me Romeo, dhe Romeo hodhë me njëre për të mbrojtur, dola në atë që doja ti thua vërtet, që ti je shumë e fort, po të vazhdosh e fiton. Por ajo ka ndryshuar shumë. Po, ka ndryshuar. Tre javë të fundit. Ka ndryshuar shumë. Bravo, dhe s'është më e fortë. Ka ndryshuar shumë. Nuk është, domethënë nuk është më e fortë. Ajo është lojtare agresive, por ajo nuk e di se si është publik me këtë ndryshimin që ka bërë. Sepse nuk e di si është publik, po më flas Heidin që shoh. Heidi që shohim ne ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar shumë. Aty thon deri daj.